Kam një klient i cili është interesuar për blerjen e një apartamenti me vlerën 150.000 euro. 100.000 euro janë gjendjet e klientit dhe 50.000 euro është interesuar për marrjen e një kredie. Më duhet një informacion paraprak për t'ia kaluar gjithë informacionin klientit. Banka jonë ofron kredi për këtë rast në bler, për blerë shtëpie. Kredia mund të merret në dy moneda, në monedën euro ose në monedën lek. Kjo varet dhe në varësi të ardhurave të klientit, që janë mund të jenë të ardhura nga paga, nga biznesi ose dhe nga qeraja. Për monedën lek, ne kemi normat më të mira, që është bono thesari plus 2.2, jo më pak se 4.5, gjithashtu dhe në monedën euro, Euribor plus 2%, jo më pak se 5. Për këtë pjesën e shpenzimeve, kemi gjithashtu dhe komision e disbursimit 1% të vlerës së shumës kredis, raporti vlerësimit që bëhet nga një inxhinier jashtëm i bankës, gjithashtu dhe sigurimi jetës dhe i pronës që bëhet një herë në vit në varësi të shumës së kredis dhe të moshës së klientit. Shumë faleminderit Sara për gjithë informacionin e dhënë. Unë do t'ja kaloj klientit për të ndjekur çdo procedurë të mundshme. Faleminderit juve.